Mediat greke njoftuan se biseda telefonike mes dy kryeministrave të Maqedonisë dhe Greqisë, Zoran Zaev dhe Aleksis Tsipras, tani më është realizuar. Tani për tani është bërë ditur se biseda është cilësuar si pozitive, por se pritet edhe një bisedë tjetër telefonike që do të ndodhë gjatë ditës së nesërme. Konferencë për shtyp për nesër ka paralajmëruar edhe lideri i partisë greke të pavarur Panos Kamenos, i cili kundërshton çdo zgjidhje që në vete përmban termin Maqedoni. Kryeministri Zaev tha se ndodhemi në momentet e fundit. Besoj se bëhet fjalë për momentet e fundit rreth përpjekjeve për t'i afruar qëndrimet, ashtu që shpresoj se do ta publikojmë reciprokisht, njëkohësisht lajmin e gëzuar edhe për qytetarët e Republikës së Maqedonisë edhe për qytetarët e Greqisë, se kemi marrëveshje mes Maqedonisë dhe Greqisë. Gjithsesi ajo do të ishte marrëveshje mes kryetarëve të qeverive dhe ministrave. Menjëherë kalojmë në sqarimin e saj me presidentin e shtetit, shefin e opozitës, liderët e tjerë të partive politike dhe qytetarët, u shpreh Zoran Zaev, kryeministër. Paraqitja e Kociasit në një debat televiziv në Greqi, por edhe paraqitja e Zaevit në një tjetër debat televiziv në të njëjtën kohë, nxit dyshime nëse palët kanë vendosur që në këtë mënyrë ta informojnë opinionin për siç e quajti Zaev lajmin e gëzuar. Gjithsesi, Zaev shprehu ndër tjerash optimizëm se pas institucioneve edhe qytetarët në referendum do të mbështesin marrëveshjen eventuale. Ndërsa hodhi poshtë zërat se udhëtimi i tij dhe Dimitrovit në Gjermani më 13 qershor ka për qëllim informimin e krerëve të lartë të shtetit gjerman për emrin, ai tha se bisedimet për këtë çështje janë dypalshe, por se mbështetja e bashkësisë ndërkombëtare është shumë e rëndësishme në proces. Agjencia e lajmeve Macfax raporton se telefonatas mes kryeministrave i ka hapur rrugë biseda progresive në fundjavë mes këshilltarëve të dyja palëve. Sipas burimeve, negociatat nuk ishin në fazën merre ose leje, andaj pala maqedonase kishte ofruar zgjidhje kreative për mbrojtjen e identitetit dhe gjuhës maqedonase, pas çka kryeministri Zaev me kryediplomatin Dimitrov dhe këshilltarin Dane Talevski janë konsultuar për unifikimin e një qëndrimi për çështjet që akoma nuk janë mbyllur. Nga ana tjetër, zëvendës ministri jashtëm Katrugalos tha se topi është në anën e Shkupit, duke theksuar çfarë do të fitojnë dhe çfarë do të humbin është e një rëndësie të madhe për vetë shtetin e tyre. Opozita greke vazhdon të akuzoj qeverin për diplomaci sekrete. Edhe nga qeveria e Maqedonisë kanë konfirmuar bisedën e kryeministrit Zaev me kryeministrin grek Tsipras. Në webfaqen e qeverisë është bërë ditur se biseda ka zgjatur rreth një orë, ndërsa raportohet se është biseduar për çështjet e mbetura dhe janë rishikuar disa ide për zgjidhje, po ashtu edhe nesër do të ketë një telefonat mes dy kryeministrave.